Ai tornado. Po zemra, di si është puna juj? Bugs Bunny. Ky është Bugs Bunny budallëqeve në shtëpi. O, Bugs Bunny. Shumica e lojtarëve këtu, me përjashtim nja 4-5. Tazmani. Tazmani. Me përjashtim 4-5 vetëve, nuk është si ju lidhin. Po ju lidhni vetën zemra dhe s'ka burrë nënë si ju bjen fije. Po këtu është problemi. Po ti për teorira një. Po një llaf tron do thonë. Mos fol për teorira. Hekur, hekur. Hekur. Hekri, hekri. Kur mbota Gerta Gixhari si Rike. Rike ato hekrat që gren. Si filozofe, e kupton? Vje boj palestër i ditë. Rike ato hekurat që gren ato boj. Vje i boj ditë palestër, 10 ditë rri pastaj me zor çohet nga krevati, pastaj 3 muaj tjera ja fut kështu me thashë theme. Unë të hodha tuç në palestër më. Edhe thot të hodha tuç. Po normal. Le, o Gerta, po argumenti, po argumenti. Po ku ka argument ai, ai vetëm po argumenti, në ajër, gjithë po kohës. Ha, çfarë argumentesh? Jo dallaverja. Çfarë argumentesh keni ju? Po është shifre vetëm që drimi në klësh fare, boj. Se do i ka për gjithë ngjyrat e Ilberit. E. Ha. Çfarë ngjyrë ishte kjo? Kjo ishte portokalli. Portokallia, do të futet, do i... Jo, kjo ishte gri e errët. Që i ka bjeshka. Po ai gri është gjithë kohës, më. Ky është reminiscenca gri. 500 vjetë krajlat kanë thonë, rujë fort të të kësharion. Se i morë.